Upoznaćemo se sada sa rednim brojevima. Oni se grade jednostavno, upotrebom člana I za muški i člana E za ženski rod, koji se nalazi uvek ispred broja. Obratite pažnju na razlike u odnosu na osnovne brojeve koje smo do sada naučili. I par. E par. I dyt. E dyt. I tret. E tret. I katërt. E katërt. I pestë. E pestë. Kod ostalih rednih brojeva neće biti razlike. Jednostavno dodajemo članove I E. I gjashtë. E gjashtë. I shtatë. E shtatë. I tetë. E tetë. I nëntë. E nëntë. I dhjetë. E dhjetë. Sada kada ovo znamo, bit će nam lako da kažemo. Janari është muaji I parë. Shkurti është muaji I dytë. Marsi është muaji I tretë. Korriku është muaji I shtatë. Gushti është muaji I tetë. Dhjetori është muaji I 12.